Të nderuar familjarë të dëshmorëve dhe të gjithë ju të pranishëm, mirëdita dhe mirë se keni ardhur në këtë akademi përkujtimore që në 20 vjetorin e themelimit të Batalionit Atlantiku organizohet nën përkujdesjen e zotit Haradinaj, kryeministër i Republikës së Kosovës. Fillimisht për të nderuar burrat e gratë që erdhën nga Amerika për t'i dalë zot vendit të tyre në momentet më të vështira, për të nderuar dëshmorët Yll, Mehmet dhe Agron Bytyqi, si dhe të gjithë dëshmorët e kombit, kërkojnë nga ju që të ngriteni në këmbë për të nderuar me heshtje të gjithë të rënët. Lavdi. I nderuari presidenti i Republikës, zoti Thaçin, i nderuar kryeministër Haradinaj, i nderuar zoti Mark Gjonaj, të nderuar anëtar të qeverisë, deputet Kuvendit Kosovës, përfaqësues nga Republika e Shqipërisë, përfaqësues të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe të Policisë së Kosovës, organizata të dala nga lufta UÇK-s, përfaqësues të komuniteteve fetare dhe tjetës politike shoqërore, të nderuar veteran Batalionit Atlantiku dhe gjithë ju të pranishëm, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në këtë akademi. Për të nisur pra këtë ceremoni përkujtimore, ftoj që të merr fjalën presidenti i Republikës, zoti Thaçin. I nderuari kryeministri i Qeverisë së Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj zoti Haradinaj, i nderuari Mark Gjonaj, i nderuari Gani, i nderuari general, të nderuar të gjithë ju bashkëluftëtar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të Batalionit Atlantiku, të nderuar veprimtar të dekadave Bruno dhe gjithë ju bashkëveprimtar të dekada për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, për demokracinë në Shqipëri dhe afirmimin e drejtave shqiptarëve kudo që jetojnë në hapësirat e rajonit tonë. Ardhja juaj këto ditë në Kosovë është një nder, është një krenari, por në të njëjtën kohë edhe fuqizim për shtetin tonë. Është edhe mesazh që dërgohet edhe për respektimin e së kaluarës sonte përbashkët, edhe për përgjegjësitë aktuale të forcimit të shtetit tonë dhe pozitës së shqiptarëve në rajon, por edhe të thellimit dhe kujdesjes për raportet miqësore, speciale dhe të përjetshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju keni qenë luftëtar, komandant të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ju jeni krenaria dhe herojt e Kosovës, por dhe jeni veteranet e luftës së Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç e tha generali sot në Kosovë. Prandaj ju jemi gjithmonë mirënjohës juve, familjeve tuaja dhe gjithë bashkëveprimtarëve e bashkëluftëtarëve që edhe sot nuk janë këtu me ne, por janë në angazhimet e tyre jetësore. Ne biseduam edhe më herët sot dhe jam shumë mirënjohës për bisede shumë të hapur dhe di që keni pasur edhe në ditët e kaluara takime të shkëlqyera edhe me kryeministrin Haradinaj, kryeparlamentarin Veseli dhe gjithë liderët politikë të Kosovës, sepse vlera luftës dhe ushtrisë lirimtare të Kosovës na bashkon të gjithëve, përdej çdo partije, përdej çdo ideologjie, përdej çdo lokaliteti. Batalioni Atlantiku është sinteza më reprezentative e rrjetit ciklik ose 4 fazave të marrëdhënieve të shqiptaro-amerikanëve me atë dheun
dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të parët tuaj, por edhe ju, shkuat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në atë dheun e madh të lirisë dhe të demokracisë. Shqiptarët e Amerikës kanë luajtur rol të jashtëzakonshëm dhe historik në afirmimin e çështjes së Kosovës dhe të shqiptarëve në përgjithësi. Në çastet më të vështira për Kosovën dhe kombin, ishte krejtësisht i natyrshëm reagimi juaj, sepse ju e dinit kuptimin e thellë të lirisë dhe gjendjes së rëndë të robërisë që kalonim. Batalioni Atlantiku është treguesi më i qartë i historisë politike dhe ushtarake të shqiptarëve, prandaj ju përgjigjet më së miri kushtrimit atë dheu në rrezik vendlindja thret. Ju nga mirëqenia maksimale erdhët direkt në istikamet e luftës. Jeni vetë beteja dhe fronti i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në kuadër të Batalionit Atlantiku, ju luftuat drejt për drejt përballë forcave pushtuese të Serbisë. Misionin tuaj ndaj atë dheut, ju e kryet ballhapur dhe krenar. Ju erdhët si vullnetar, u bet luftëtar të jashtëzakonshëm, por mbi të gjitha u bet fitimtar të luftës për çlirimin e Kosovës. Duke mboshtur forcat serbe, së bashku me ndihmën e NATO-s, ju realizuat misionin më të lartë kombëtar, patriotik dhe politik. Ëndrrën e të gjitha gjeneratave e bet realitet. Ju hyt në Kosovë me ajrin e lirisë. Dhe në mbylljet e fazës së 4, pas kuptimësisë së lirisë, mes luftës dhe sakrificës, ju kthyet sërish në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shumica, tek familjet tuaja, tek profesioni, puna dhe biznesi. Si luftëtar të orëve të para, ju veshët armet në luftë për liri. Pas fitores, ju haqët uniformen dhe ju kthyet jetës normale. Kështu, me njerëzit e mëdhenj, ata që dinë se çka duan. Zonja dhe zotrinj, Kosova po hyn në 20 vjetorin e çlirimit. Sa më shumë që po kalon koha, aq më shumë po shtohen vlerat e luftës çlirimtare. Fëmijët tuaj dhe fëmijët e fëmijëve tuaj do të jenë krenar me ju, sepse ju nuk lejuat që robëria e Kosovës të vazhdoj pafund. Viti 2019 është shpallur viti i NATO-s në Kosovë. U jemi mirënjohës për jetë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, NATO-s dhe Shteteve të Bashkimit Evropian, për atë që bën për lirinë dhe pavarësinë dhe ngritjen e Kosovës. Jemi mirënjohës për jetë dhe përkulimi me respekt para vëllezërve bytyqi, heronëve të Batalionit Atlantiku, heronëve të kombit. Ju uroj gjithë mirat juve personalisht, familjeve tuaja, kudo që do të jetoni. Ju faleminderit e nderimi luftës sonë. Faleminderit shumë. Falenderojmë Presidentin e Republikës së Kosovës, zotin Hashim Thaçi, për këtë fjalë hyrëse në këtë akademi. Të nderuar pranishëm, në vazhdim ftoj Kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotin Haradinajn, për një fjalë rasti. Faleminderit shumë. I nderuar Presidenti i Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj, zotri Hashim Thaçi, të nderuar bashkëluftar e pror udhëheqësh të Batalionit Atlantiku, ashtu si ju kemi njohur në atë kohë, i nderuar Gani, admiral,
Minister, pashtu përshëndetje, shumë I respektu Mark Gjonaj, faleminderit që për dytën herë ka shpejt në Kosovë. Vllazën, shpresoj motër, zonjë. Shpresoj që po ndihej mirë në Kosovë këto ditë, në shtëpinë e juaj, në shtëpinë tonë, sa shtëpia jonë, shtëpi për cilën dikur ju vendoset edhe me dhanë jetën, saj që shkon në luftë e din që mundet me u fliju. Për ato kohë të vështira të kombit tonë, ka me u folë gjithnjë, edhe pas brezhi, e kur folet për ato kohë të vështira të kombit tonë, për gjithësi, kur folet për luftën e Kosovës, atëre fatmirësisht pra në këtë historinë tonë lavdishme, edhe Batalionit Atlantiku e ka pjesën e vetë, e ka krenarinë e vetë edhe është pjesë e historisë. Ndryshe thonë, historia jonë bëhet ma e begat edhe ma e plot për shkak se edhe ata që ishin ma shlartë atë dhëut, ju bashkuan atë dhëut. Për me vendos ju, me ju bashkue thires atë dhëut, thires për luftë, edhe me arpej për të oqeanit në Kosovë, në luftën tonë, vërtet kjo është një vendim, ta quja ashtu një ngjarje që meriton respekt, një vendim I shejt, edhe vendim për cilin jo veç ju, e jo veç familjet e juja, po I gjithë kombi ynë, ka me u krenu gjithë gjatë gjithë historisë tonë. Ne kur e folim historinë e Kosovës, historia jonë është e dhimbshme. është një histori po ashtu martire. Në emën të Kosovës janë thurë lavde e mite edhe nga tjerë. Edhe ende vazhdojnë me u thurë lavde e mite për Kosovën tonë, për pjesën tonë të dhëut, për tokën tonë, të kombit tonë. Mirë po mendoj se ajo që është me rëndësi, ta vërtetojmë gjithë, kanë zonë vend e drejta jonë e drejta shqiptarëve. Kanë zonë vend dëshmorët, martirët, herojt, kanë zonë vend edhe sakrifica e juj, pra kontributi juj, edhe flijimi vllaznive Bytyqi, po I gjithë vllaznive tjera, motrave tjera, I gjithë shqiptarëve tonë. Tani, kjo tradita e bashkimit në përvjetar, është një tradit po ashtu që duhet ta ruajmë, duhet ta kultivojmë. Ne këtë ditë në Kosovë po I kujtojmë flijimet tona, pra flijimet shqiptare anemon atë dhëut tonë në Kosovës. Janë flijime me plot dhimbje, janë civil, janë gra, janë fëmijë, janë pleq, gjithë pa mbrojtur. Gjithë pa është një merit pra të trajtuar në atë mënyrë. Nuk ishin luftar, nuk rrezikojshin asgjë, ishin shtëpitë e veta. Serbia sot pra po provon me mohue krimin që ka bë. Po provon me u paraqit viktim të bota e qytetnume. Po provon me ndru të vërtetën. Si atëherë dikur edhe sot ju jeni të nevojshëm për atë dhëut. Duhet jemi të bashkuar që tregojmë botës qytetnume se jo vetëm që ishim viktima, po ne e përjetuam gjenocid, mbi popullin tonë u ushtru gjenocid. Çdo vlerë e popullit tonë, qoftë ajo e mia vjetëve, qoftë edhe vlerë e re, fëmijët posa lindun, qoftë edhe buka në magje, në sofër, në ashmar. Jo vetëm kaq, mos e harroni këta, thuni javë gjithë, gjyshma e popullit të Kosovës, është përzani është venit, e gjyshma tjetër në vend, o detyruar me ushi, o detyruar me jetue në torturë. Duhet ja bëjmë dije këta botës. Po ashtu, 20.000 femra të Kosovës janë të abuzuar seksualisht, janë viktima të dhunës seksuale. Përshëndesim iniciativat në Kongres, në iniciativa tjera relevante ndërkombëtare që me u nxjerr në dritë, pra me u nxjerr dritë e vërteta e Kosovës. Ne kemi me qenë çdo herë këtu bashkë, mos me leju dikush me të tërësu drejtën tonë, sakrificën tonë, jo vetëm drejtën me qenë liri, por të drejtën që me na njoft, pra e keqja, gjenocidi, ajo që I ka ndodhur popullit tonë. Du të kërkoj ndihmën e juaj, në emën secilit prej nesh, pra që të rrimë bashkuar, se puna e Kosovës, puna e dhëut tonë nuk është kry krejt, e nëse jemi bashkë, kemi me kry me nder, ashtu si kem kaluar, I kem kry detyrat në kaluamën trona.
Shumë faleminderit gjithëve, President, pashtu faleminderit që sot jemi bashkuar në nderim të bashkëluftarëve tonë, pra të Batalionit Atlantiku. Falenderojmë Kryeministrin e Republikës, zotin Ramush Haradinaj, për këtë fjalë rasti. Në vazhdim do të ftoj për një fjalë përshëndetje deputetin Mark Gjonaj nga komuniteti shqiptar amerikan, i zgjedhur nga votuesit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si deputet në Bashkinë e New Yorkut. Mirdita, zotni President, Kryeministër, Ministër, General, Komandant, Batalion Atlantiku, vllazën e motra. Me vërtet, i kja shëtia, i kja rrugë që e kem ba, ka kënë shumë e prekshme për mu. Ma ka ba zemrën mal. The 20th anniversary of the Atlantic Battalion is a trip that has created memories, a trip full of emotions, a journey that I will never forget. I want to thank the Atlantic Battalion for inviting me to participate with you. You have given me memories that will last a lifetime. To the government of both Albania and Kosovo, I want to thank you for welcoming the Atlantic Battalion wholeheartedly. They were received as the heroes that we know them to be. They were received with flags from Tirana to Pristina, memorializing this anniversary. These brave men and women who committed themselves and dedicated themselves to a bigger calling, their courage and selflessness is an example for us all. See, Kosovo's war was not a simple war. It was a war that started a century ago, that decades of persecution and discrimination and injustice. It was a war that Albanians worldwide played a role in. It was a war that all gave some gave more, but some gave all. Last night, I had the privilege of watching a documentary that was prepared by these brave men and our woman. And the heart was full as I reflected on the true sacrifices that they made, leaving behind all of the privileges, the protections, the luxuries that the U.S. afforded them, leaving behind their families, their children, loved ones, for a bigger calling. I can't measure that amount of courage. I can't measure that amount of selflessness. I truly believe that these heroes and sheroes will always be remembered in history
for your role, for risking your life for a bigger calling. I truly believe your children, nieces and nephews and grandchildren will someday identify themselves as the ancestors of the soldiers of the Atlantic Battalion. A country should be judged by the treatment it gives its veterans. A country has to look back and reflect on those true sacrifices and the price that was paid. Kosovo's independence was not won. Kosovo's independence was paid for in blood, sweat, and tears. Sometimes it's best to have a speech written, because when you speak from the heart, you're capable of saying anything. And when I think of the pain and the suffering that my people were succumbed to, that my people had to endure, what you went through, what you gave up for this freedom, I can't but help myself in thinking about our enemy and letting them know that this war will not be the same as the last ones. That this war, the Kosovo War, is not going to be like the war of 1878, the massacres of 1912, the massacres of Tivar. That this war, you will pay a price. That all those criminals and all those heinous actions will be brought to justice in our lifetime, and God willing, in the next life. Inshallah, Zoti e komi ju shpërbleft për veprat e tuaja, për sakrificat e tuaja. Zoti ju bekoft gjithëve, Zoti ju bekoft Atlantikun, Zoti ju bekoft shqiptarët kudo që janë në botë, rroft Shqipënia, rroft Kosova, rroft Amerika. Falenderojmë deputetin Mark Gjonaj, I cili pra ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për që këtu bashkë me ne në shënimin e 20 vjetorit të Batalionit të Atlantikut. Thank you very much, Mr. Gjonaj. Të nderuar të pranishëm, në vazhdim do të ftoj për një fjalë rasti komandantin e Batalionit Atlantiku, zotin Ganishehu. Nderuari President, Shoqësia juaj Hashim Thaçi, Kryeministër Haradinajn, nderuara familje Bytyqi, prindë të 3 dëshmorët kombit, ju li takojnë dhe me vetë Bytyqi. Nderuar General Doçi, General Cikaçi, miqtë e mi, General Xhavet Gashi dhe Musi Ashari, Uran e Gjepi, komandanti I Atlantikut, të nderuar pjesëmarrës. Fillimisht do ta bëj një përshëndetje që vjen nga Hysni Syla, një prej themeluesve të Batalionit Atlantiku, I cili për shkaqe familjare nuk ka pas mundësi të jetë me ne. Po ashtu një përshëndetje nga drejtori I fondit dhe linja 3 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Shefkemi Gjoani, Jackson Lekaj, një veprimtar I devotshëm me çështjes kombëtare. Përshëndetje Bruno Tarova, Bruno Selimaj,
Faleminderit shumë për çka keni bërë dhe vazhdoni të bëni për në shërbim të kombit dhe adeut. Të nderuar zonja Zotrin, një falënderim të veçantë institucioneve shtetit shqiptar dhe presidentit, i cili edhe na ka dërguar përcjellje nga Shqipëria që ta përcjellë edhe vazhdimin e rrugtimit ton në Kosovë deri në përfundimin e saj. Zonja dhe Zotrin, të nderuar të pranishëm, faleminderit. Faleminderit për pritjen e mrekullueshme dhe prezantimin dinjitoz që na bët. Nuk është e lehtë për këtij auditoriumi me emblemen dhe panoramen e kësaj ceremonie festive. Por para kësaj ceremonie mbrëm ditë me radhë, në media tona posaçërisht nga Radio Televizionit Kosovës u përcjell rrugtimi jon dhe mbrëm u shfaq edhe dokumentari i Atlantikut me titull Rrugtimi i Lirisë. I Batalionit Atlantiku formuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës 20 vite më parë, kur shfaq në mënyrë reale i gjithë historiku dhe veprimtaria e Batalionit Atlantiku, për të cilën ndoshta shumë qytetarë të Kosovës nuk kanë pasur një ujë të mjaftueshme. Kur vendi ynë po digjej, populli po vritej, po bëhej spastrimi etnik i tij nga ushtria dhe makineria vrasëtare serbe, veprimtarë të shumtë me qëndrim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e dhanë idenë për formimin e formacionit ushtarak i quajtur Batalioni Atlantiku. Kur radhitën djem e vajza jo vetëm nga truje shqiptare me banim në Amerikë, por edhe nga vendet e tjera. Ne, luftëtarët e këtij batalioni, u bashkuam me luftëtarë tjerë të ushtrisë sonë të lavdishme shtrimtarë të Kosovës dhe i qëndruam pranë popullit tonë. Populli shqiptar i cili në rrugtimin e tij drejt lirisë në përshekuj luftrash e shtypjes nuk ka lejuar të shtypet çdo gjë kombëtare, sepse nuk mund të mbahet i lidhur me zinxhir e në ndërthim tankësh një popull trim siç janë shqiptarët. Është e pamundur t'ia shtrëndosh historinë dhe kulturën e tij të lashtë. Është e pamundur t'ia zhbësh ndjenjën patriotike dhe dashurinë për adeun. Ndaj lufta për liri ka dhe çmimin e saj, në të cilin çmim ne shqiptarët e paguam shtrenjtë. Vendi ynë mjaft ishte mbuluar me varfëri e varre. Tani lufta është fituar bashkë me forcat ushtarake të NATO-s. Tani kohët kanë ndryshuar. Kosova është shtet i pavarur dhe demokratik. Kosova nuk kërcënon askënd. Ne dëshirojmë të jetojmë në paqe me të tjerët, por po tentuan të prekin të drejtat tona, ne do të përgjigjemi në mënyrë të rrethë ndaj gjithë padrejtësive. Nuk mund të harrojmë kur padrejtësitë që ne janë bërë, por dëshirojmë që me gjuhën e arsyes bashkërisht ta ndërtojmë dhe paqen. Jemi njohur me shumë betejë të luftura, duke dhënë jetën që kombi ynë të jetojë në të drejtën legjitime të tij. Prandaj, të gjithë ata që luftuan për rinë e popullit ton e kanë shëntruar këtë vend. Ndaj të gjithëve ne nuk duhet të harrojmë kurrë atë se çfarë është bërë nga personalitetet të shteteve të shumta, president shtetesh, drejtues institucionesh, kongresmen amerikan, ushtarak, përkrahas të tjerë, me çalat nga vende ndryshme të Evropës, nga shtetet shqiptar e veçanërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dua të falenderoj të gjithë për atë se çfarë kanë bërë për ndalimin e spacimit etnik dhe masakrimin ndaj popullit shqiptar që po shtohen nga terrori serb. Faleminderit Amerikë. Faleminderit forcave të NATO-s. Faleminderit vendeve liridashme të Evropës. Faleminderit shtetit shqiptar. Faleminderit popullit tim dhe ushtrisë shëndetare të Kosovës. Ju qytetarë të dashur të Kosovës së shtrenjtë, qëndruat të pathyeshëm në përballje me pushtuesin. Prandaj, na takon ne të gjallëve të përkushtohemi punës së papërfunduar, se falë të gjithë atyre që kanë luftuar dhe ndihmuar kemi arritur deri këtu, ku nuk mungojnë dhe arritjet. Na takon neve bashkërisht që jetojmë këtu dhe jashtë Kosovës, të kryejmë detyrat të cilat na presin, të ecim me devotshmëri për atë kauzën e atë dashurisë, të marrim vendimet të duhura në mënyrë që të rënët të mos kenë rënë katë, nga se kombi ynë në Kosovë dhe kudo tjetër meritoj të jetojnë edhe gëzojnë pavarësinë e këtij vendi. Ne u detyruemi pas arzët tanë për një radhë më të mirë. Ne duhet të japim formë të re Kosovës me arsimim të mirë, shëndetësi të mirë, me biznese të reja, me veçërisje të vërtet, duke zhdukur dukurit negative, dhunën, pra duke dhënë popullit gëzimet e një jete normale. Mos të lojmë
të thyet shpirti i fëmijëve tanë të vritë shpresa, për të punojmë që ata të jenë të lumtur, të qeshur e plot jetë, pra të japim popullit tonë të nesërmen që e meriton. Ne, bijtë e bija të kësaj toke, kudo që jetojmë, do të qëndrojmë bashkë në çdo betejë, pra edhe në betejën e paqes. Edhe populli amerikan bashkë me miqtë e tjerë do të qëndrojnë të paluajtshëm në hapësprimin tonë të mëtejmë. Faleminderit qytetarët të Kosovës së Lirë, faleminderit dhe Zoti ju bekoft të gjithë dhe Zoti i bekoft shqiptarët kudo që janë. Faleminderit shumë. Falenderojmë ish komandantin e Batalionit Atlantiku, zotin Ganishehu, për këtë fjalë rasti në këtë ceremoni. Të nderuar pranishëm, do të kalojmë në vazhdim në një program të shkurtër artistik në këtë akademi përkujtimore.